Në mjediset e kalas së Qiro Kastrës, këtë fundjavë mbajt edicioni 15 i Festivalit të Muzikës Klasike, takimet muzikore të dy botëve. Violinisti i mirënjohur Pjetër Guralumi interpretoi për artdashësit dhe turistat e pranishëm, stujtat e ba. Aktivitetet të tila shërbejnë vetëm për gjallërimin e jetës artistike në qytetin e Gurt, por jetëzdojnë edhe monumentet e kulturës. Sepse qëllimi është pikërisht riedzimi, sjellja e muzikës, e aktiviteteve të ndryshme në promovimin e turizmit dhe trashëgimisë kulturore shqiptare. Por sigurisht në këtë vit jubilar, siç e thashë në fillim, nuk mund ta humbisnim dhe të mos ta mbyllnim festivalin këtu në Gjirokastër ku e kemi nisur. Jam shumë i befasuar nga ngrohtësia e publikut këtu në kalane e Gjirokastrës, në muzeumin e Gjirokastrës. Unë mendoja që normalisht kisha miq, bashkëpunëtor të vjetër, kisha artistë që mund të vinin, të ndiqnin koncertin, por një ngrohtësi të tillë do thoja që edhe ta kisha planifikuar nuk do ta kisha mbërritur. Aktivitetet të tilla tërheqin edhe interesin e turistëve, që vazhdojnë të vizitojnë qytetin e Gurt përgjatë stinës së vjeshtës.